çështja e indeksimit është një çështje ligjore që normalisht zbut pjesën e rritjes së çmimeve. Tani, një diskutim i gjerë mes ekspertëve ka qenë çështja që indeksimi për shembull i këtij viti që ishte nga 1 tetori 2.5%, a ishte real për të zbutur atë rritjen e përgjithshme të çmimeve? Mendoj që nuk ishte real për shkak se ka një shport veçantë që vetë pensionistët shpenzojnë, ku thamë që edhe kujdesi shëndetësor luan një rol tepër të rëndësishëm dhe kushton. Dhe nëse do të bëjmë këto llogarit, ndoshta ky indeksim do të ishte më i lartë se 2.5%. Megjithatë, shumë përsëri ekspert, duke më përfshirë dhe mua, jemi disi kritike tek çështja e indeksimit. Gjithmonë jemi mësuar që indeksimin ta shohim në pranverë, ndërkohë që ka ndodhur në dimër praktikisht. Kështu që dhe kjo shtyrje në kohë jep kohë qeverisë edhe të bëjë ato llogarit dhe patjetër që të ketë më shumë buxhet. Megjithatë do të them që skema e pensioneve është një problematikë tepër e madhe, pasi përveç faktin që ne kemi një skem deficit, por nga ana tjetër kemi edhe një nivel të ulët të pensionit. Jemi në kapitullin 19, që është mbrojtja sociale dhe punësimi, kështu që është një kapitull shumë i rëndësishëm që ka dhe një influencë ky kapitull dhe në këtë rritjen, siç ka thënë dhe kryeministri, pra që nis nga 1 janari 2026 mujore për pensionistë me qëllim që ky target grup mos jetë në varfëri relative. Por ndoshta në një llogari të thjeshtë, nëse nuk gaboj si Basha në këtë rast, po të marrim pensionin urban të pjesshëm. Kryeministri thotë që do rritet 800 lekë, pra 8000 lekë. Tani nëse do bëjmë një llogari për gjithë vitin, rezulton gati 100.000 lekë të vjetra që mund të ishte bonusi i pranverës ose një bonus më shumë se ky i fundvitit. Pra, në këtë rast, vetëm se bonusi është i shpërndar. Pra, në vitin e parë dhe në vitin e dytë, nuk është se pritet në rritje ndjeshme, kurse në vitin e tretë të qeverisë, siç thotë kryeministri, që do të trefishohet dhe katërfishohet, pra atëherë mund të kemi një që të jetë më ndjeshme rritja. Apo gabon? Jo, logjika shumë e saktë si një ekspert ekonomie në fakt, kështu që do të thotë që ndoshta edhe këto pyetjet siç thash dhe më parë që shpeshherë nga ju gazetarët ne janë bëra, do të ishte më mirë që bonusi të shtriher, ndoshta kjo është një tjetër element që mund të ketë përdorur dhe vetë qeveria, që bonusi pranverës ta rishpërndajë në forma ndoshta pak më shumë, pak më pak, po bonusi pranverës të rishpërndahet në këtë dhe është gjë shumë e mirë në fakt, sepse rishpërndarja apo rritja mujore, le të themi ashtu siç e ka konsideruar edhe kryeministri, dhe më pas mbi këtë rritje do të bëhet dhe indeksimi, i bie që pensionistët këtu të jenë të fituar. Pra është më mirë të rishpërndahet, sepse do të rritet dhe indeksimi do të bëhet mbi këtë rritje sesa të jepi në një moment kohë të caktuar. Patjetër që në 2 vitet e fundit do të jetë 3 fish dhe 4 fish dhe ka sens logjik, pasi duhet t'i parafrohemi premtimit të dhënë në fillim të mandatit ose përpara marrjes së mandatit për një pension minimal dhe mesatar të 2 fish. Po çështja është që në kohën kur do të kemi pensione minimale 200 euro dhe 400 euro në 2029, ndoshta a do të jenë përsëri të mjaftueshme? Mendoj që jo, sepse jeta ndryshon, vlera në kohë e paras ndryshon, përsëri do të jemi në kushte ku pensionet nuk do të jenë në nivele për t'i dhënë një jetë ashtu dinjitoze, ashtu siç e meriton në fakt mosha e tretë në Shqipëri. Nga ana tjetër përsëri doja ta thoj edhe këtë, do të jenë të varur nga remitancat dhe nga fëmijët e tyre, pasi ato do të jenë le të themi suportues më të mëdha të shpenzimeve që kanë pensionistët. Ne e kemi të qartë që sot për shembull marrim rastin e kryeqytetit Tiranës, se pjesa më e madhe e individëve janë të përqendruar në kryeqytet dhe në qytete të tjera, por kryesisht në kryeqytet. Sipas Numbeu, thotë Numbeu që 660 euro, diku te 670 euro është jetosh në Shqipëri kosto jetesë për një individ që ka shtëpinë e tij. Imagjinojmë një pension që do të shkojë 400 euro, ku vetë Numbeu thotë që kosto jetesës nëse ke shtëpinë tënde është 600 euro, i bie që apo 670 euro, i bie që edhe një individit, edhe pensionet ishin 600 euro, përsëri do të jetë tek kosto jetesës. Nuk është se do të jetë një pension tepër i lartë. Megjithatë, duhet themi sa mirë që po ndodh një rritje pensionesh dhe sa mirë që ky premtim do të mbahet, se në fund mbi këtë premtim ndoshta edhe pensionistët votuan, edhe pse ishte pjesë e programit të gjithë partive politike çështja e pensioneve, duke qenë se është
është një plagë shumë e madhe, se në fakt ato pensionistët kanë punuar gjithë jetën dhe të mendosh që niveli i tyre pensioneve nuk mjafton as për të bërë një jetë normale, ato jetojnë në varfëri absolute, sidomos pensionistët që jetojnë në zonat rurale, ka një pension, le themi 110 euro mesatar, një pensionist i cili jeton me një pension të pjesshëm ka akoma më të ulët, diku te 97 euro. Çfarë do të bëj me 97 euro në muaj? Imagjinoje sezoni i dimrit, që në sezonin e dimrit pensionistët kanë më tepër shpenzime, them këtë me shumë bindje, sepse edhe pse qeveria le të themi ka ndihmuar në uljen e faturës energjisë elektrike, pra ka një lloj rimbursimi është i pamjaftueshëm, duhet përdorin mjete për të ngrohur, jo të gjithë pensionistët kanë luksin për të pasur një kondicioner, përdorin mjete të tjera, dhe çmimi, edhe nëse përdorin dru si një alternativë për ato ku ndodhen në zonat veriore, ku zonat shumë përshëritet çmimi i tyre është rritur, që do të thotë që përveç faktit që ato keq ushqehen, ato nuk bëjnë një jetesë cilësore, ato prandaj them është për të ardhur keq, sepse edhe ne individët cilët jemi fëmijët apo niprit e pensionistëve, e kemi tepër të vështirë. Pasi, siç thash më parë, që ne kemi një kosto tepër të lartë jetese dhe duhet punojmë le të themi edhe dy fish që edhe të punojmë që të kemi mundësi të mbajmë familjen tonë, por nga ana tjetër pse jo do të ndihmojmë prindit tonë sepse nuk mund t'i lënë vështirësi. Mendoj për ato pensionistët cilët nuk kanë fëmijë, sa të vështirë e kanë. Mendoj për ato moshë të tretë që në të vërtetë nuk mund të marrë dot asnjë pension se nuk ka mbushur as 15 vite pune për shkak se ka punuar pa dieni ose me dieni në tregun informal të punës, ato e kanë akoma më të vështirë, duhet presim moshën 70 vjeçare që të marrë një pension social. Dhe për më tepër, rezultati është që kemi një rikthim të moshës së tretë në tregun e punës. Është pozitive fakti që po merret parasysh çështja e pensioneve, por mos harrojmë që jemi një vend që do të shkojmë në Bashkimin Evropian, nuk mund të shkojmë në Bashkimin Evropian me 30% apo me 40% nivel varfërie absolut apo relativ. Por kjo jo vetëm që nuk e zgjidh problemin e pensioneve, sikur e thatë edhe ju aq më tepër që kjo kategori është në shumicë të shoqërisë aktualisht sepse shumica e të rive po largohen, po këto direktivat e BE-s mos ndoshta kanë mbrapa edhe ndonjë rritje moshe? Ndosh është për folur, fakti edhe tek reforma që mendohet që do të bëhet, që mund të ketë dhe rritje moshe. Aktualisht çdo vit femra pra rritet çdo vit nga 2 muaj në daljen në pension, derisa do të arrijë në të njëjtën moshë me burrin. Megjithatë, unë mendoj që mund të shikohet në të ardhmen si një alternativë për të ndihmuar vetë skemën e pensioneve rritja e moshës. Rritja e moshës nuk është diçka pozitive, sepse jo të gjithë individët në moshën në cilën do dalin në pension kanë mundësi dhe të janë të aftë për të punuar, për më tepër dhe tregu i punës vetë eliminon, sidomos për ato pensionistë që nuk kanë një ekspertizë caktuar në fakt, apo që kanë bëj me punë që kërkon energji fizike. Kështu që kjo është një tjetër problem, pasi rritja e moshës i bën këtë moshë, që është moshë e tretë normalisht, të ndjen dhe pa punë, se nëse do të kemi pension, ose mirë se që do të kishim pension, por nëse rritja e moshës do të bëjë që ato të jenë dhe pa punë, dhe përsëri nuk kemi bërë asgjë në fakt, kemi shtuar varfërinë në vend. Romina, diçka të fundit kam. Kaq vështirë ka qeveria, sa është fatura? Domethënë është e madhe, se normalisht nuk mund ta llogarisim tani, nëse do vendoste minimumin jetik, pra ai 200 euro është i famshëm që ka 10 vite që diskutohet, por tani edhe 200 euro janë pak. Unë mendoj që është shumë e thjeshtë vendosësh minimumi jetik, është një faturë shumë e madhe, por kjo faturë mund zgjidhet me luftën ndaj korrupsionit, informalitetit dhe evazionit fiskal. Nëse kemi një luftë agresive ndaj këtyre tre fenomeneve, mendoj që fatura parat janë pikërisht aty. Romina, faleminderit shumë për gjitha sqarimet. Faleminderit, nice.